ju lutem, të gjithë nxënësve. Pjesë e këtij turneu gjithashtu ishte edhe legjenda e futbollit shqiptar, edhe një nga lojtarët me frymëzues dhe një nga lojtarët i cili frymëzon, jep shpirt shqiptarëve edhe i ka dhënë shpirt kombëtarëve shqiptarë. Bisedohet për Lorik Canin, i cili erdhi enkas këtu në Volkecville për ta përcjell dhe për të ndajt kohë për fëmijët shqiptarë, për të dhënë mesazhin e tij dhe për t'u dhënë secilit mundësinë për të fotografuar, për të marrë një nënshkrim të tij dhe për t'u përshëndetur. Falenderojmë legjendën e futbollit shqiptar Lorik Canin. Dhe jap fjalën që t'ju përshëndesë juve. Mirëdita të gjithëve. Së pari ju falenderoj për mikpritjen e ngrohtë, edhe për trokitje, falenderoj përfaqësuesit e shkollave shqipe këtu në Zvicër për ftesën. Duke më falenderuar që kam ardhur, unë nuk ka nevojë për një falenderim. Unë ndjej veten këtu në mesin tuaj si në shtëpi, unë vetë jam i rritur në Zvicër, për ata që nuk e dinë, kam marrë këtu në 1990-ën, jam rritur 10 vjet në Zvicër deri në vitin 2000 në Lozan, nga ana franceze e Zvicrës. Kom bo vetëm klasën e parë të shkollës fillore në Prishtinë, mandej krejt shkollimin tim e kom bo në Zvicër. Por kom pas një fat shumë të madh, kemi pas një fat shumë të madh si komunitet shqiptar, që kemi jetuar shumë të lidhur njëri me tjetrin në ato viteve 90-ta. Ajo na ka ndihmu me vazhdu me trashëgu gjuhën, me trashëgu vlerat tona. Edhe kur kom marrë ftesën me qenë pjesë edhe me pas aktivitete me komunitetin shqiptar, kemi pas aktivitete, por kur na ka thonë që është edhe me fëmijët edhe me shkollave shqipe, për mua është absolutisht një kënaqësi, kom marrë me gjithë qef, do të ndaj kohë me juve aq sa keni nevojë. Më vetëm mos më kërkoni me lujt se nuk jam në nivel. Po do kalojmë kohë si, po vjen shumë mirë, unë uroj këtyve fëmijëve tonë, i përgëzoj punën që bëni shoqata e shkollave shqipe këtu, punën e vështirë, po të rëndësishme se secili prej ne të vazhdon të trashëgon këtë gjuhë, se nëpërmjet gjuhës tonë të trashëgojmë kulturën, vlerat tona. Nuk është e lehtë, sepse sigurisht emigracioni e bën punën e vet. Urojmë që një ditë njerëzit tonë mos kenë nevojë për të larguar, po ne si individ, si prind, si bërtham familjare, kemi një detyrë që fëmijëve tonë t'ju trashëgojmë gjuhën tonë, kështu që po vjen njerëz zakonisht mirë që po shoh shumë fëmijë, ja kalofshit sa më mirë, edhe jam këtu si njërin prej juve. Faleminderit.
Unë po ulem këtu, edhe masane po bojmë një nga një, bojmë kretë fotografi që do një kretë firmat, që thoni ju në gjermanisht unë të shqipën. Pastaj dalni krejt bashkë. Ju lutem. O nuk kam që të rrug dalje, ju lutem. Hajdeni ma shpejt. Rosharberg Folkesville, fusha 2. Ushtër shprejtën ba, fusha 3. Letë përgatitën. Afroni si, afroni. Jo, hajde. Hajde nisi afro, mami. Faleminderit. Lorik, një pritje e ngrohtë, vazhdon ajo aperësia edhe gjeneratave të reja ndaj juve, respektin ndaj jush. Si u ndjehet këtu, ndajte goxha kohë për të rritë tanë? Po ndjeve sigurisht mirë me një mikpritje të ngrohtë, mandej mundohem gjithmonë që të jap kohën time për një komunitet i cili unë kam qenë edhe jam vetë pjesë e këtij komuniteti, sepse këtu jam rritur në Zvicër, jam rritur në Lozan dhe di shumë mirë le të themi komunitetin ton, shumë i afër me komunitetin ton këtu në Zvicër. Mandej kur është të bëjmë aktivitet që të ka të bëjë me shkolla shqipe, me mbledhjen e shkolla shqipeve të mbajtur të komunitetit afër, për të promovuar, të trashëguar vlerat tona, virtytet, gjuhën ton, kulturën, atëherë vjedhem me shumë kënaqësi, është pjesë edhe e shkakojmë të bëjmë mas futbollit për promovimin e kulturës tonë, edhe kur shoh atë shumë fëmijë që janë të veshur me ngjyrat tona që vijnë edhe janë këtu bashkë me prindit e tyre për të le të themi bërë diçka bashkë edhe për nëpërmjet sportit të luajnë, të argëtohen, atëherë sigurisht që qefi dhe kënaqësia është edhe më e madhe. Letë përgatitën. VVI Glarus, fusha 1. Rosharberg Folkesville, fusha 2. Ushtër shprejtën ba, fusha 3. Gente, hajde shpejt, mami, se kemi me duke. Hajdeni ma shpejt. Arlind, eja këtu. Trajnerat le t'i grumbullojnë zanësit e tyre. Rameza, jeni gati. 3, 2, në fushën numër 3, Cilia Foltern, Regensdorf.
Cili kishte qenë mesazhi juaj për ato prindër dhe fëmijët e cilët nuk ishin sot, që ndoshta kanë hezitim për të cilë shkollën shqipe, mesazhin juaj? Po që ne jetojmë si komunitet, jemi në tashmë gjeneratën e dytë apo në tretë në Zvicër dhe sigurisht nëse dikush mendon që nuk e ka një përgjegjësi për të trashëguar sepse mas 1-2 gjenerata nuk do flasin, atëherë sigurisht që do jetë shumë vështirë. Por nëse secili e bën vetën le të themi në bërthamën e tyre familjare, duke munduar të bëjmë atë mirën që fëmijët të kenë një bazë. Unë jam rritur në viteve 90, kemi marrë gjuhën sepse kemi jetuar shumë të lidhur komuniteti njëri afër tjetrit. Por gjendja nuk ka qenë e tillë siç është tash. Tash njerëz kanë mundësi me organizime fal edhe shoqatave shkollave shqipe, fal edhe mësuesve të cilët i mbledhin dhe janë një pikë referimi, një inspirancë për të mbledhur komunitetin edhe fëmijët sidomos, nuk kanë më arsye për me thonë është vështirë sepse nuk ja dalim. Nëse dikush është diçka e rëndësishme, atëherë me të vërtetë mund të bëni ndryshim dhe mund të jetë komuniteti jo vetëm i lidhur, jo vetëm i vendosur mirë në Zvicër, por mund të vazhdon të trashëgon ato gjuhët tona, që kemi mira vetë që e flasim këtë gjuhë dhe sigurisht e kemi një përgjegjësi se secili të bën më të mirën, aq sa është. Nëse të gjithë e bëjmë më të mirën, besoj që mund të bëni një diferencë mirë. Faleminderit juve. Në shej respekti në emër të nxënësve, shkollave, të prindërve dhe natyrisht mësuesve, Lorikut japin një njohje dhe një libër ku janë nxënësit e shkollave shqipe. Bravo. Urime edhe shumë faleminderit, paç shëndet dhe shumë suksese. Ibrahim Zili. Se po duhet ma shpejt se kemi. Për Kasami. Kasam Selimi. Urime shumë faleminderit. Hec ka shpejt. Distanca.